Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. E mahnitshme në fustanin e bardh, aktoria e njohur e serialeve jep fund beqarisë. Maite Peroni dhe Andres Tovar kanë kurorzuar me martesë lidhjen e tyre vetëm pak javë pas shpalljes së fejesës. Lajmin e bëri të ditur aktorja përmes rrjeteve të saj sociale me një shkrim emocionues. Në imazhin bardhëzi shihet çifti i lumtur me kostum të errët, ndërsa ajo duket spektakolare me një vello të bardhë. Bashkë me imazhin, ish këngëtarja e grupit RBD ka shkruar disa fjalë që shprehin ndjenjat e saj për këtë ngjarje të lumtur. Ne e bëm atë, e bëm duke hedhur hapat e parë të jetës që duam të ndërtojmë së bashku. Të rrethuar nga familja jonë dhe dora e Zotit, sot marrim një bekim. E lumtur që mund të marrim hapa që forcojnë rrugën tonë përmes këtij avioni në të cilën ja dolëm të përputheshim dhe fati na dha. Shkruan Maite në mesazhin që shoqëroi fotografinë e saj të parë pranë Andres Tovar si bashkëshorti i saj.